Dallimi i madh mes VMRO, DPMNE-s dhe LSDM-s në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale, si dhe dallimi mes Frontit Evropian dhe Koalicionit Vlen, lanë pak dilema për raundin e dytë të zgjedhjeve. Pikpyetja më e madhe ishte nëse do të arrihet pjesëmarrja mbi 40% në votime për presidentin. Nuk votova për presidenciale për arsye se nuk dua të legjitimoj një president ose presidente e cila është kundër UÇK-s, kundër marrëveshjes së Ohrit, kundër fshinjësisë së mirë me Kosovën. Ne kemi shpresë se është vullnet i lirë i shtetarëve. Për shembull, Valbona, gruaja ime, nuk votoi në dy zgjedhjet. Rezultatet e dy orëve pas mbylljes së votimeve për daljen e votuesve bën të qartë se pjesëmarrje mbi 40% do të ketë dhe se Gordana Siljanovska do të jetë presidenti e ardhshme. Pas mbylljes së vendvotimeve, të parët që u shprehën publikisht ishin nga koalicioni Vlen. Me sot, shqiptarët kanë një faktor të ri serios politik i cili përfaqëson me dinjitet dhe krenari. Vlen, sonte fillon ndryshimi, urime. Në Çajir dhe në Tetov festohej, aty ku kryesonte koalicioni Vlen, por rezultatet treguan se fitues doli Fronti Evropian. VMRO DPMNE fitoi 59 mandate, për herë të parë një parti shqiptare u rreshtua para LSDM-s, e cila preku fundin me më pak deputet në historinë e partisë. Mandatuesi i ardhshëm në konferencën e parë pas shpalljes së fitores dërgoi mesazh deri tek BDI-ja dhe Ali Ahmeti, të cilit i mbylli dyert për koalicion. Ata 100 persona nga BDI dhe LSDM që mendonin se janë pronar të jetëve tona, sonte udhem koka. Ka arsye përse ju dhem koka, të gjithë do të përgjigjen. Me njerë pas prononcimit të Mickovskit, erdhje dhe përgjigje Ali Ahmetit. Legitimitetin e ka forca e dytë në shtetë. Shtetit i duhet stabilitet, i duhet paqa. Mandatues i ardhshëm Christian Mickovski paralajmëroi se do të mbledh kryesinë e partisë për të përcaktuar kushtet dhe parimet e qeverisjes së ardhshme. Ai tha se pret që shumë shpejt të finalizohet marrëveshja.